U betua se do të punoj seriozisht për komunën që udhëheq. E kur kanë kaluar një muaj nga ky moment, kryetari Gjilanit Alban Hyseni ka filluar të tregoj punën e ti. Punën e kësaj periudhe prezantoi në një konferencë për media. Siç tha dhe Hyseni, atë nisi nga brenda komunës e për të vazhduar më pas edhe jashtë saj. Gjatë vizitave që kemi pasur në teren, kemi shituar 12 vrejtje me shkrim për staf civil. Një është për një drejtor shkolle, të cilin kemi hasur alkool në zyrën e vendin e tij të punës. Ndërkasht 10 të tjera janë për drejtorinë e administratës publike dhe për inspeksionin. 2 prej tyre në drejtorinë e administratës publike për konsum të alkoolit në vend të punës dhe në orar të punës. Krahas këtyre masave, kryetari Gjilani zhvilloi edhe 10 takime të rëndësishme. Ai listoi edhe disa prej tyre. Kemi pasur 28 takime me institucionet publike të dy niveleve, ndërkaq 13 me organizata qeveritare, 2 konferenca për media dhe 3 takime me këshillin emergjent. E po ashtu që 2 javë tash kemi filluar edhe takimet e rregullta me qytetarë që po bëhen çdo premte. Takimi zhvilloi edhe me përfaqësues ndërkombëtar në Kosovë, por edhe me ata të Luginës së Preshevës. Të gjitha këto punë janë kryer vetëm me urdhër nga kryetari Gjilanit, pasi Hyseni akoma nuk i ka bërë publike drejtorit të rinj të komunës. Por sipas ditë mërkurën edhe kjo punë do të përmbyllet për të vazhduar më pas me angazhimin e plotë të kabinetit të tij në qytetin e rajonit të Ana Moravës.